duket sikur një kukull, por që ka shumë vite që është në rrugë. Tabela Gjermani, vetura franceze, mjeshtri i restaurimit i Kosovës. Në fund, që produkti? Kjo është Peugeot 404, vitin e ka 66, është diesel 2.0, me ardhurë pe Gjermanis, në Kosovë. U doganu, do më thonë, Kosovë kja, dhe u restauru, se o konë një gjendje jo të mirë, u restauru, pjesa jashtë me komplet, po dhe mrena karrikat, te pihat, qëto, ju kanë vesh, ju kanë riparu. Ka pas punë, po jo shumë, se u konë në rujtëne, e mirë mbajtëne, u konë mirë, edhe kilometra, në sen që është kryesor, kilometra ka pas pak. Vetëm 23.000 km të kaluara, se cili do dëshiron të ta kishte afër. Stresi dhe vështirësia për ta restauruar nuk ishte e vogël. Është pak stres, që kujdes është pak më i madh se të vetura tjera. Jo më i madh, po duhet me pas përqendrim më shumë. Se kjo është sen që ndreqet në shtoni herë dhe do të më mirë bajt. I ka pos dvetat, ka ishat si ka pos edhe kina pos shumë probleme i azgjet ka ishat. O do është mja marrë kire pak ma vjetra, mja modifiku pak një mja bodo kombinime. Po mirë, edhe do gumica ka pak që e në konsene që jo të qëndrushme, që e në hongër ka pak. Edhe me ato po kemë probleme i azgjet. Se kjerëv të reja s'po i binë, për këto s'po ka, ja kena kombinu do pjesë. Se dore. Pasë më të mi? A i në dora... Kesh? Kesh. Ja e pash. Si t'ja për si ta, si t'ja për me anë keshë. Shitet? Po, në gjdo sen shitet. Kjo është për qef, nëse e pak unë qefin edhe shitet. Po edhe një arë, edhe një 80 vjetë më në shumë vëzito. Qefi paguat, po me që gjendje që është, nëse mirë mban, erë unë. Edhe 80 vjetë sotër në ishte edhe kjo kam mërnu. Por cila është ndjenja e vëzitjes e kësaj veture? Vëzitën të mirë e ka, për vjetë që i ka vëzitën e ka shumë të mirë. Me krasu me kjerët e sudit ashtë, kanë tjetër komoditet, tjetër vëzitje, po të mirë e ka mund pëlqenë. Edhe kush është i pasionu më bas të yne, normal që i pëlqenë. Spesej që jenë rëngë në najkatë.